Sigurisht se bëhet qëllimi, do thot një prodhim që është dedikuar për shtaz e të jipet popullatës, kjo është më shumë se skandal. Prandaj këta, do thon, këte e bëjnë qëllimi është e heshtin që mos të duket si i tillë. Është një rast që nuk e di kush ja ka mujt me apo popullatës vetë përveç se njerëzve tonë. Për ditë jemi domthon dëshmitar edhe të atyre që po shkruat edhe që po flitit, domethënë. Vdekja është misterioze. Po, vdekja është misterioze njerëzve, domethënë vdek kushtimisht të themi të hershme, domethënë këto vijnë si pasojë një ushqimi që domethënë është as ushqim nuk mund të quhet. Thjesht ne jemi aq të rrezikuar që themi vetëm Zoti po na shpëton sepse institucionet tona janë.